Policia e Tiranës në reagimin e saj të parë pas situatës së tensionuar dhe kaotike tek Unazares qaron ngjarjen. Sipas njoftimi për shtyp mësuesi gjatë aksionit të nisur mëngjesin e së martës, nga Inspektorati i Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit për prishjen e 33 objekteve në zonën e Astirit për projektin e Unazës së Madhe të kryeqytetit, një grup banorësh sipas policisë kanë kundërshtuar me dhunë punojësit e IKMT-s dhe punojësit e policisë. Në njoftimin për shtyp bëhet me dije se banorët kanë sulmuar me gur, sende të forta dhe bomba molotov punojësit e policisë, të cilët ishin planizuar me shërbim. Si pasojë e sulmit mbi policinë janë plagosur 5 punojës të policisë nga FNSH-ja Shqiponjat dhe patrulla e përgjithshme, të cilët u dërguan për ndihmë mjekësore në spitalin e traumës. Gjithashtu edhe 7 banorë janë lënduar dhe po marrin ndihmën mjekësore dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia e shtetit u bën thirrje banorëve të distancohen nga dhuna dhe të mos bien prej provokimeve, pasi do të përballen me pasojat ligjore. Gjithashtu policia e shtetit u bën thirrje qytetarëve që janë prezente tek Unaza e Re të mos nxisin banorët për të sulmuar forcat e policisë dhe të shmangin deklaratat disinformuese. Policia rrugore e Tiranës ka bllokuar përkohësisht lëvizjen në të dy kajet e Unazës së Re deri në përfundim të aksionit të IKMT-s për shembjen e disa objekteve që do t'japin rrugë projektit të ri. Kjo situatë tensionuar ka paralizuar mëngjesin e së martës të gjithë Tiranën.